Haydi dihor! Va vin varca! Haydi kompitne! Nesën dhe cahati, bajt qitja malit pej detit, kush ka pare me hes, urdoni. Zdi pësa thot të bidani nga që miru një atë sërvetër. Zdi marrë burë, veç ku ka thonë miruit mirë. Po shkoj ishe, që ishë punë ati, s'pa marrë veç. Ma zëlla ka thonë me najtë. Pa, ma zëlla. Hoj, didi hoj! Qitja malit pe detit, ja filon. Malin që ka ardhë pe detit, e keni pa. Kush dhe me urdhu, me ble mal, pejtoni se pa metni pata. Te që i kena këta azganë, turt janë, punëtor, hajde Bilali i pari. Se kësit kanë një, qëko se a i kam ishi që të la mërgjim trupit. Ta në dhëmë. Ky ban i qëtë. 105 për mu. Gjovani. Një atë vici në letë. Pejtër se për të marri. 115. A ne për kush ma? 115, Bilali me mërë begu. E këtush, isha dhe e shëfajt. Vjere Farukun ka. A dhe kjo të kjena të fort. Puntur! Kush ne për Farukun? 120. Në 120, se mërkur. A ne pëkur. Bek! A da mi marrë. Hajtë të lalë për marrë, bro. E këzush, ja për shajri. Bjerë tjetërin ka. Dhe se kena servetin, u shtar me nam. Ishti ledzumun, ishti i knushëm ta në gjatitin. Ky, ku
pušten 500 dukat. Sa? 500 dukat. A? Ik morgen zeggen. Jetzt morgen. Und da kuj. Da kuj, ich doi morgen. Dann bist du doch ab. Heide! Madoni! Schon in Biruz. Runi mir. Da kuj ich buka. Toma bir ni got ben. De morte se sketa katte mi mus. Se servet, servet. Hajde ka. Mus se servet. Me dy dur. Me një dorë kena kët, me një. Ço ti ma veni çop mish. Dal pa kadal. 20 vet më ashtu për ikën. Ha marr po. 20. Jam pas kat. Ti po ti do. Amar burra, a kapën gjatje! Hajt, a kalzoni! Hajt, ka qenë njënëm! Amar bëk, ka qenë për tonë e madhe! Ka qenë të lasë i zaka laja! Po, jus ju ka kushi, marma. Lup nash ju kena. A sa harapin e kena pas. A ti zi, qarum, qarum. Ata rollo pritën për servetin.
A me ja vadin abi. Pare, pare, kaç? Aa, kaç para istiyorsunuz? Aferin, aferin. 30.000 akçe abi, 30.000 akçe. Yaaa! Sayan morada mı tonak? 5.000 dukat! Urmelova majum! Mir. Çünkü buz bukur. Ut pas kapelçi. Yem su spaj, me siguri ma mir. Por favor, dímelo que pasó a mi hermano, a Rodrigo. Çka kime Rodrigo? Rodrigo en spaj. Nuk ka arth ala.
Ya pa infront hola ducat. Gracias, señores. Está vivo. ¿Qué dinero? ¿Para quién? ¿Para mí? ¿Cuánto? 30.000 акче. 500 ducat. Ayúdame. Volver a la casa. España. Por favor, ayúdame. Ay, tas bal. Neni lafetas. Nule. Hazır Cezayir Regendeli. Arnavut Mamin elinde. Efendim. Nali oldu? Çile. Abba problem ki. Kuj marmi pa probleme ke? Kuj se din me na ik? Ja, s'pa iken ma ki. Pa krye ja pun. Ba! Marr të vali. Vali? Ha? Hajt të pito. Merhaba Dimbek. Merhaba Talal. Mirë jeni. Mirë shëqyrë, zotit. Bujrum. Pa ti, si je o të la? Mirë me abaz, zotit shëqyrë. Si pa i ke punë? Mirë. Shëqyrë. Si e ke punën me Arap. Me Arap? Ja, bo, zotit shëqyrë në mirë. Bujrum, pije e pak shërbet. I ke marrë zgana. Po besa shumë i knaqër, punë turt mlaj. Par, ka me të gjikë diqka. Kytë servetin, pse mat ashtë trejt. Ku bata i mara? A kanë qëtë në vlani ti, me Rodrigo, e Ispanje. Pa shqyqati. Dhe në litë turt fartë, për vlanë si kanë kërku fartë, në thakë ju djali justisë. Ka qenë, kësa i herë, në atë në të qalinë. Qisha, qisha. Që ki kujtu ti, kush pa blen fiton vaj shumë. Ka mend të fëtoni. Tanë ti të në rritë i shkru. Tanë tjerë të ushtri, të u thatë tërhanë, e të kërë rritë i shkarëvitë. Po ke, as me qenë dhe i shkrimtari i mathë mërë mu. Vesh ata, kur nuk i dahen tekes. O bek, në shafë servetin. Dalin para të rallot, arka plek. Mirdita. Mirdita. Ka dalë se po pickohesh. Mirdita. Po je mërë? Po. A s'ke ra tesha treja? Po, po përse? Bu për fart, fart i bashëm po më duke se. Ja i bashëm fart. Po s'ke ra në pare diko, e? Një fije, duhet mu hargju? Da, shmirë. Ke po zati probleme mësë? Jo, a si për problemit, a si për problemit. Mirë po. Pa i ki pra unë tesha ti, premi ta qafkët të të zesh. Ka problemo një nga? Pa. Shite peshku! O, shita, s'ka ma, ja. A ku gjur? Nuk kam ki vetë peshku ma lërgë, deri tu asur, se
kur gjeranave nuk kam ki vet ma me shku. Tia, punën gjarë, shetë peshka, që përndi? Ja, të shku punë e une kjo se jam batalal muna, ma shka ma. Pa me shetan? Pa më nep kapitani, më nep begu. Pare ti robëve që shesin robë. Kush e ti zoti, ma si qofti zi boti? Signor, signor, hay alguien aquí, señor. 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 ¿Qué es eso? ¿Qué? Me gustaría ir a caminar. Bazar. ¿Dame dar bazar para tú? Bazar. Çka të bëjmë me këtë? A ta qesim? Mas na ik prep? Ja, mërë, e rrum na, s'ka ku me na ik e i neve. Qup, ne e pikamve për këtë. Ecë. Shikëm se nga dhe pofër. Në për në pakuj. A je mirë, mërë, pa, a dikë më shkja. Cuidado, la herida me duele. Señor. Señor.
Dhe se si ta para shkribir? Po çka ta thuish mart të tha vera? Pa ku di un këtë gjuhën tanë? Dhe se si ta para shkribir? Dhe se si ta una papele e una pluma? Çka ta mon? Ta ndaj teke me shkru? Ma avon, ma avon. Sonra, jarin. A, në se vazja, e se në u lido. Trajme una vezja. Pa mir dhe? Luz, mirar. Poi, jarin. Mirar. Domani. Diçkës, hiçse. Inshallah, ismullaj e goj. A ke fjetë, mor bëllë? A e gjoll? Levar me lesmanas. Uj. Kroni. Në me voja skapaj. Eci. Ruje, shikoje ka një. Thank you.
Señorita. Agua, por favor. Uy, hay más en la viva en barco. Hombre. Gracias. Oç, patnëresin sy. A ke pasi e ka shiku? Po, balli ma se nuk më pëlqen heq, ama bash heq. Jam heq cokë për te. Mas ma balli se s'mun me ju ni. E, ti andrit dur kur ja ke napuj. A dhe dhja maj, i ka tret ftyre për kasave, ti s'ke mujtë mi njofë. Si pa nashken dhe kejtë në Spanjë. E që me balli në Spanjë, nuk i kima atë më nakështanë. Hangë zhjuën me në dhamë, se në Spanjës me anapim, shoqë. Rina i këto se mirësht. U, valla, sa mi pas burin ashtu sa katë, mami e nuk martohen heqë. Shhh, Traza. Që i sot bukerush. Vast mirë. Gracias. Buriti haberi. Emo, qo gotre.
Rodrigo e ish kejt vin, edhe pak dip, e shlom shërvete. Eres muy bonito. Como esta flor. Reci dhe të bani atje, more. Merhaba, hosh geldiniz. Donde sta mi hermano? Donde sta Miguel? Param, nerede? Unce para sona senin, abi. El dinero está aquí. Pero primero quiero ver a mi hermano. Onu getirin. Pasa. Açma kartı Rodrigo'ya. Rodrigo'ya kart. Aç.